Në fshatin oblik të njësisë anë e malit në Shkodër, aty ku një ditë më parë u qëllua me thik duke humbur jetën në spital punonjësi Oshez Zamir Velaj, ka plakosur heshtja. Familje e viktimës ka hapur dyert e mortit, ndërsa jo e autorit që ndronë e ngujuar nga frika e akmarjes. Policia e Shkodrës ka marrë në ruajtje banesën e autorit të krimit Martin Zefi për të shmangur ndonjë hakmarje të mundshme, kjo edhe për faktin se dy familjet banojnë shumë afër njëra tjetrës. Banorët e oblikës janë të shokuar nga ajo që ndodhi, ndërsa thonë se e dënojnë aktin e kryer nga autori, pasi për ta elektricisti asaj zone Zamir Velaj, i cili mbeti viktim pasi nuk pranoi të rilidhte energjinë, ishte një djal punëtor dhe nuk duhej të merre jeta. Ai është vrakot ai djali. Ai s'ka faj, mësa me dhërat ju i tash. Djal me kultur, me edukat, ka punu në polici, ka kënë nërhymje shpejt, ka kënë heroje e shumë njerëzve me pozit. Ai s'ka ka njeri kesh burë, po punëtor është kënë ai. S'kena pas pse i vënona fort ati se ai. Punëtor ka kënë, po autorin këdi unë. Ka ko shumë se jenë më ullë këto se jenë atë ullën prej në altit të nuk di gjë. Borgji akumuluar në dërvite që kishte arritur në 500.000 lek ka detyruar elektricistin e zonës Zamir Velaj, që pas urdhrit nga OSHE në Shkodër, ti shkëpu se energjin Martin Zefit, gjë që soli dhe revoltimin e këti të fundit, i cili qëlloj elektricistin me thik duke lënë të vdekur.